Sëmundjet ronale kronike nënkuptojnë dëmtimin kronik dhe progresiv të funksionit të veshkave. Ky dëmtim zhvillohet në mënyrë të ngadalë dhe të fshehtë, çka fatkeqësisht bën që shpesh të sëmurët të diagnostifikohen në një stad të përparuar të sëmundjes. Mjekja e sëmundjeve renale, Zheni Gjergji, na tregon më tepër rreth kësaj. Fakti që ato nuk kanë shenja kimike të shfaqura bën që shpesh herë pacientët të mos e dinë që mbartin këto sëmundje, çka ndikon në mos paraqitjen e tyre tek mjeku. Sëmundja kalon në 5 stade dhe deri më tani është një nga patologjitë kryesore që posjell vdekshmëri në botë me shifra alarmante. Sëmundja renale kronike ka 5 stade, varësisht filtracionit glomerular, i cili është një indeks që llogaritet nga mjeku nefrolog në bazë të moshës, gjinisë, peshës trupore të individit, racës dhe natyrisht vlerës së kreatininës të gjakut. Sëmundja renale kronike tashmë është një nga patologjitë kryesore që ka një vdekshmëri shumë të rritur në të gjithë botën. Një në 8 persona në gjithë botën vuajnë nga sëmundja renale kronike. Janë shifra alarmante, të cilët kanë zgjuar sot jo vetëm nefrologët, por edhe shëndetin publik në mbar botën për të kushtuar një rëndësi të veçantë diagnostikimit të hershëm të sëmundjes renale kronike, ndjekjes së saj e më pas trajtimit të saj. Pas bërjes e analizave, pacienti merr një trajtim kompleks, bazuar ky në stadin që ai ndodhet. Këtu përfshihen medikamente, terapia konservative, gjithashtu edhe hemodializa. Trajtimi i sëmundjes renale kronike është kompleks. Në 4 stadet e para të sëmundjes renale kronike, përgjithsisht mjekimi realizohet me nëpërmjet medikamenteve orale, ku trajtohet anemia, hipertensioni, ose distrofia renale, dhe natyrisht zëvendësohen mineralet që mungojnë gjatë asaj periudhe. Pra është një trajtim kompleks medikamentoz që ne e quajmë terapi konservative. Në momentin që pacienti hyn në stadin e 5 të sëmundjes renale kronike, që është stadi terminal ku funksionet e veshkave kanë mbaruar, atëherë pacienti duhet të nështrohet një trajtimi të veçantë që është zëvendësues dhe është ose realizohet ose nëpërmjet hemodializës ose dializës peritoneale. Lidhja me sëmundjeve renale dhe personave të infektuara me COVID shpesh herë mund të rezultojë fatale. Kjo për arsye se COVID gjeneron shpejt në sëmundjet renale dhe shpesh mund të sjellë edhe vdekjen e tij. Në pacientët me COVID-19, prekja renale ka një përfundim, është e fuqishme dhe natyrisht pacientët që vuajnë nga kjo shkojnë drejt një përfundimi fatal, pra drejt vdekjes. Mungesa e konsumimit të lëngjeve gjatë atyre ditëve të para, në sasi të mjaftueshme, por edhe vetë specifikat e virusit, janë parë që e dëmtojnë funksionin renal. Kështu që pacientët që sot trajtohen për COVID-19, patjetër që duhet të bëjnë një konsult edhe me mjekun nefrolog për të pasur në fokus ruajtjen e funksionit renal. Mjekët sugjerojnë se është shumë e rëndësishme diagnostifikimi në kohë dhe për këtë arsye në rast se keni shenjat e mësipërme, duhet të drejtohen më njëherë për konsult tek mjeku nefrolog.